Qarku i Beratit rezulton se ka përfituar më shumë investime në rrjetin e ujësjellësit, por pavarësisht kësaj, niveli i humbjeve dhe arktimeve lë për të dëshiruar. Gjatë një inspektimi në sportelet e ujësjellësit në bashkinë e Beratit, ministri i infrastrukturës Damian Gjiknuri tha se sipas skemës së qeverisë përfitojnë investime shtesë ato bashki që do të performojnë më mirë në aspektin financiar. Investimet arrinë 3.3 miliard lek në nivel qarku, por katër bashki të këtij rajoni vijojnë të dalin me humbje. Në këtë qark, në 3 muajt e fundit janë 321 abonent, të cilët kanë lidhur kontrata të reja me ndërmarrjet e ujësjellës kanalizimeve, ndërsa janë instaluar 1196 matësa. Gjiknuri kërkoi masa shtesë për të ndryshuar këtë situatë në performancën financiare, në kuadër edhe të reformës së ujit të nisur nga qeveria.